si parashitet situata meteorologjike në vend? Në fakt, dita e sotme dhe dita e nesërme, dita e diel, parashitet kryesisht të qëndrushme, pasi do të kemi kthjellime dhe vranësira kalimtare. Kthjellimet më të dendura parashitet kryesisht në rajonin juglindor dhe në zonat lindore, ku do të kemi dhe rreshje të pakta dëbore. Nuk do të jenë me intensitet të lartë, por që parashitet rreshjet e dëborës kryesisht në zonat juglindore më të dendura. Pasi Ballkani, kryesisht Greqia, Maqedonia, Bullgaria, parashitet me rreshje të dendura dëbore dhe vranësira, kështu që do të prekin edhe zonat juglindore dhe lindore të vendit tonë. Për sa i përket vlerave termike, nuk do të kemi ndonjë ndryshim pasi ngelemi në vlera tipike të dimrit, në zonat malore -5 apo -6 gradë Celsius, ka patur një rënje të lehtë sot në mëngjes, kështu që janë vlera tipike të dimrit, ndërsa mesdita do të jetë në vlera më të larta, pasi kemi në zonat bregdetare 12 apo 13 gradë Celsius. Zonat malore janë me vlera tipike të dimrit, ndërsa bregdeti parashitet me vlera më të larta se vlera tipike të dimrit. Për sa i përket ditëve në vijim, pritet që dita e hënë dhe e martë të sjellin sërish vranësira të dendura në territor dhe rreshje shiu, edhe dëbore në zonat malore mbi lartësinë 700 metra do të kemi rreshje dëbore, por që nuk parashiten me intensitet të lartë. Kryesisht me intensitet të ulët dhe në zonat malore do të parashiten me intensitet mesatar. Nuk do të jenë problematike, por që zonat malore do të marrin një sasi rreshjesh dëbore kryesisht. Cila pritet të jetë në fakt edhe rreziku më i madh, nëse mund ta quajmë kështu, do të ketë rreshje të dendura shiu apo dëbore? Në fakt situata deri në fund të janarit nuk pritet që të jetë shumë problematike, pasi rreshjet do të jenë deri me intensitet mesatar, jo me intensitet të lartë. Për sa i përket muajit shkurt, do të jetë pritet që të jetë një muaj me temperatura me vlera tipike të dimrit, ndërsa për sa i përket rreshjeve, situata shumë e paqëndrueshme, kështu që nuk mund të themi diçka konkrete. Ndërsa për sa i përket temperaturave, do të jetë në vlera tipike të dimrit edhe muaj shkurt. Për sa i përket motit në kryeqytet. Moti në kryeqytet, siç e theksuam edhe dita e sotme dhe nesërme, paraqitet kryesisht me kthjellime dhe vranësira të herpasershme, do të jenë dominante dhe vranësirat, ndërsa dita e hënë rikthehen sërish rreshjet, por nuk do të jenë me intensitet të lartë. Paraqiten me intensitet deri mesatar. Faleminderit.